Vaksina mbërriti tashmë në Britani të Madhe. Qendra Universitare Croydon pranë Londrës u bë një nga të parat vende që morën një pakut të vaksinës së prodhuar nga kompanitë Pfizer dhe BioNTech. Britania e Madhe do të fillojë programin e saj të vaksinimit masiv të martën. Qendrat e kujdesit të moshuarve dhe punonjësit social do të jenë të parat që do të vaksinohen, të ndjekur nga personat e moshës mbi 80 vjeç dhe personeli i vijës së parë të shëndetit e kujdesit intensiv. Vaksinat janë ruajtur në frigorifer minus 70 gradë Celsius dhe do të nxirren kur të jetë e përshtatshme. Spitali po vijon kontrollat përfundimtare për të qenë në gjendje të zbatojë programin e vaksinimit për grupet në përparësi të lartë. Vaksina nuk mund të vijë shpejt ndërsa Evropa vijon të luftojë me valën e dytë të pandemisë. Shkalla e infeksionit dhe numri i vdekjeve çdo ditë thyen rekorde. Në Itali numri i vdekjeve ka kaluar 60.000, duke bërë shtetin fshinjë vendin e 6 në botë më të prekur nga COVID-19. E pavarësisht nga sezoni festiv, shteti bavarez i Gjermanisë po zbaton më shumë masa kufizuese. Fakti mbetet që shifrat janë thjesht shumë të larta. Shifrat duhet të bien në mënyrë që të mos mbi ngarkohet sistemi shëndetësor, sepse përbën tashmë një kërcënim. Shumë shtretër në spitale në Bavari janë të mbushura. Ne tashmë po konsiderojmë se mbi ngarkesa do të vijojë dhe duhen marrë masa. Bavaria aktualisht raporton rreth 175 raste të reja për 100.000 banor, më larta se mesatarja kombëtare e Gjermanisë. Kufizimet e reja përfshin një shtetërrethim dhe një urdhër qëndrimi në shtëpi, ku përjashtohen daljet e nevojshme. Ndërsa në Republikën Çeke, virusi nuk dali kremtime tradicionale të Shën Nikolës. Një udhëtim përmes dritave dhe spektaklit mundësoj që të rinjtë dhe familjet të shohin shfaqjen nga makinat e tyre. Pandemia e koronavirusit e ka bërë të vështirë jetën për shumë njerëz në Republikën Çeke, duke ndryshuar kështu edhe traditat.